Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Konsumoni çdo mëngjes me stomakun bosh, një gotë nga kjo përbërje. Përmirëson tretjen dhe kuron stomakun. Lëngu i kumbullave të thata ka bërë për vete shumë njerëz në mbar botën, falë aftësive që ka për të zgjedhur problemet e mundshme të konstipacionit. Ky lëng ngjyrë vjollcë është i pasur me antioksidantë dhe me substanca të tjera që përmirësojnë shëndetin, nga këmba deri te koka. Nëse jeni në kërkim të një mënyre natyrale për të përmirësuar tretjen, vendosini kockore, zorën e trashër, shëndetin e zemrës e të tjera, atëherë duhet të konsumoni sa më shumë nga ky lëng. Në këtë video do të mësoni më shumë për të gjitha vlerat që ofron lëngu i kumbullave të thata. Por si të pregatitet lëngu i kumbullave të thata? Nxjerrja e lëngut nis pas tharjes së kumbullave. Në fillim ato vendosen në ujë të nxehtë dhe valohen derisa frutat të nisin e të shpërbëhen. Më pas, gjitha masa filtrohet në pjesët e mbetura, e cila është lëngu i shishëm dhe i pastër me fibra dhe përbërës të tjerë ushqimor. Vitamina dhe minerale. Një gotë e vetme nga ky lëng përmban shumë vitamina, minerale dhe polifenole. Kumbullat e thata përmbajnë në veçanti shumë magnez, kalium, fosfor, selenium, gjithashtu dhe zinc. Ato janë të pasura edhe me vitamina C, tiamin, vitamina B6, vitamina A, E dhe K. Vlerat e lëngut të kumbullave të thata. Të mund ta përdorni kundër konstipacionit. Ky lëng përmban shumë fibra dhe një përbërës natyral të quajtur sorbitol, që ndihmon për jashtëtitjen dhe lehtëson lëvizjen e zorëve. Për më tepër, ky lëng ofron zgjidhje afatgjata kundër konstipacionit. Kocka të forta. Antioksidantët e fruta dhe perimet luftojnë radikalet e lira që gërrojnë në kockat dhe përshpejtojnë frakturat dhe thyerjen. Lëngu i kumbullave të thata përmirëson dëndësinë kockore dhe i bën ato më të forta sepse përmban shumë kalcium, magnez dhe vitamina K. Shëndeti i zorës së trashë. Studime shkencore janë të pamjaftueshme, megjithatë, konfirmojnë se lëngu i një filxhani nxit rritjen e shëndetshme të qelizave të zorës së trashë. Shëndeti i stomakut. Lëngu i kumbullave të thata përmban shumë fibër. Kjo e fundit ofron ushqyes të dobishëm për florën bakteriale të stomakut dhe rrjedhimisht ofron ekuilibrat e duhur të baktereve. Shëndeti i zemrës. Lëngu i kumbullave të thata ka një ndikim pozitiv në uljen e kolesterolit dhe të tensionit të gjakut. Konsumimi i 12 kumbullave të thata në ditë mund të ulë ndjeshëm kolesterolin duke përmirësuar shëndetin e zemrës. Mirëmbajtja e peshës. Shumë studime kanë nxjerrë në pa se kumbullat e thata nuk e rrisin më njëherë glukozën në gjak dhe se ulën nivelin e sheqerit në gjak. Kumbullat e thata përmbajnë sorbitol, një substancë që përdoret si një alternativë e sheqerit për diabetikët. Shëndeti i mëlçisë. Ekspertët konfirmojnë se kumbullat e thata kanë ndikime shumë pozitive për shëndetin e mëlçisë. Ato mund të parandalojnë një sër probleme shëndetësore të këtij organizmi. Por si ta përgatisni në shtëpi këtë pije të mrekullueshme? Përbërësi që ju duhen janë: një filxhan me kumbullat të thata, një filxhan me ujë të pishëm. Përgatitja. Vendoseni ujë në zjarr dhe më pas pasi të ketë marr val, hidheni në një kavanoz qelçi ku keni shtuar më parë kumbullat e thata, pa bërë tham. Mbulojeni kumbullat me ujë dhe lejeni të qëndrojë aty për të paktën 24 orë. Më pas, futeni përmbajtjen e kavanozit në një mikser derisa lëngu të jetë kompakt. Përdorni një napë për filtrim. Nëse keni nevojë për më shumë ëmbëlsues, përdorni mjalt. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Si të përdorni lëngun e kumbullave për rinin e organizmit? Lëngu i kumbullës është një dozë e fuqishme e vitaminave, mineraleve dhe ushqyesve. Lëngu i kumbullës ndihmon në trajtimin e një sër diagnozave dhe simptomave të problemeve të ndryshme të shikimit, të tretjes, diabetit, osteoporozës e të tjera. Në këtë video do të keni të listuar
të gjitha përfitimet kryesore që mund të merrni nga lëngu i kumbullave. Lëngu i kumbullave ndihmon në humbjen e peshës. Fibrat tek lëngu i kumbullës përfitin lëngjet në sistemin tretës dhe parandalojnë në krizat e pajustifikuara të urisë, duke u dhënë ndjesinë e ngopjes. Ky është një lajm i mirë për ata që janë në dietë, sepse në formën e lëngut, kumbullat parandalojnë ngrënien e tepërt dhe rrjedhimisht ulin nivelin e kalorive që merrni. Lëngu i kumbullave është i pasur edhe me antioksidantë, që janë një e mirë shtuar në përpjekjen tuaj për të rënë nga pesha. Lëngu i kumbullave parandalon atakun në zemër dhe goditjen në tru. Kumbullat janë të vetmet që përmbajnë asfenolët, të cilët eliminojnë efektet e dëmshme të radikaleve të qelizave të trurit. Antioksidantët në lëngun e kumbullës parandalojnë dëmet e shkaktuar nga oksidimi tek trigliceridet që shkaktojnë atak në zemër, tensionin e lartë dhe goditjen në tru. Përmirëson shëndetin e syve. Nëse pini lëng kumbullë, shëndeti i syve do të përmirësohet. Ky lëng përmban vitamina A, që mbrojnë sytë nga infeksionet dhe sëmundjet. Ai gjithashtu ndihmon në përmirësimin e shikimit në errësirë, sidomos për të moshuarit, por edhe parandalon humbjen e shikimit. Lëngu i kumbullave ul rrezikun e degenerimit makular. Vitamina A te lëngu i kumbullës ul rrezikun e shfaqjes së degenerimit makular, që është shkaktari kryesor i humbjes së rëndë të shikimit tek njerëzit mi moshën 60 vjeçare. Lëngu i kumbullës ndihmon shtatzanin. Femra shtatzana që pinë lëngun e kumbullës përfitojnë në vitamina K, A dhe C, të rëndësishme për formimin e kockave, qelizave dhe indeve, luftimin e infeksioneve, parandalimin e mpikse së gjakut. Femra shtatzana nuk janë të vetmen që përfitojnë nga këto vlera. Edhe fetusi përfiton shumë prej tyre. Lëngu i kumbullës është me vlera, por edhe i sigurt, si për nënën, ashtu edhe për foshnjën. Lëngu i kumbullës së njomë kundrejt asaj të thatë. Nëse keni dëgjuar për lëngun e kumbullës së thatë, atëherë duhet të dini që kumbulla e thatë nuk nxjerr lëng. Megjithatë, ato mund të zihen ujë dhe lëngu të pihet, pra komposto, siç njihet zakonisht në Shqipëri. Kumbullat e thata, traditë kryesore e Korçës, janë më të ngjeshura. Tuli i tyre është me ngjyrë të artë dhe me bërthamë që nxirret lehtë. Kjo kumbull ka edhe varietete të tjera me ngjyrë vjollcë dhe blu të errët. Lëngu i kumbullës ka një ngjyrë me nuanca të errta dhe ka shije të ngjashme me lëngun e boronicave të kuqe, por më të hollë se ajo e fundit. Ty dy lëngjet e kumbullës të freskët dhe kumbullës së thatë janë të shëndetshme dhe plot me vlera ushqimore, që vinë në ndihmë të aparatit tretës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por cilat janë vlerat ushqyese të kompostos së kumbullës? Kompostoja është një traditë mjaft e hershme në Shqipëri. Ajo përbën mënyrën më popullore për të ruajtur ose për të shtuar vlerat e frutave. Pregatitja e kompostos është mjaft e thjeshtë. Duhet ujë, pak sheqer dhe fruta. Ndonjëherë sheqeri mund të zvendësohet edhe me mjaltë për të bërë lëngun edhe më të shëndetshëm. Në vendin tonë, kompostoja më popullore është ajo e kumbullës, por tradita jonë nuk është e kufizuar vetëm te kumbulla. Molla, dardha, rushi, portokalli, qershitë, shegët, petalet e trëndafilit e shumë të tjera përdoren gjërësisht si komposto. Ajo mund të shërbeje si lëng i freskët, ndërkohë që mund të ofrohet edhe si ëmbëlsirë. Çdo komposto, sidomos ajo e bërë në shtëpi, në përmbajtje të saj ka fruta, mjaltë, kanellë dhe karafil, produkte që e bëjnë lëngun të këshillueshëm për këdo. Mjalti dhe fruti së bashku janë shumë të shëndetshëm, më shumë se sa ëmbëlsirat, akulloret apo lëngjet e gazuara. Mënyra më e mirë për të përfituar vlerat e frutave dhe të mjaltit të kompostos është më pas procesit të zjej. Të lejoni lëngun të ftohet për minimalisht një orë. Vlerat shëndetësore të kompostos variojnë kryesisht nga vlerat e mjaltit të shtuar dhe frutave të përzgjedhur. Zakonisht, 280 g komposto ka në 324 kalori, 80 g karbohidrate, 2 g proteinë dhe 90 g fibër.
Shumica e tyre vlerave ushqimore vinë nga frutat dhe një pjesë tjetër nga mjalti, apo mbëlsueset e tjerë. Si pas të dhënave, konsumimi i të paktën 225 gram karbohidrate dhe 50 gram proteine në ditë përshpeton riparimin e indeve dhe ofron më shumë energji. Me kompost të konsumoni sasi të konsiderueshme të vitaminës A, gjithashtu 67 mg potas, kalcium, folat magnezi, ekur dhe vitamina C. Vitamina A është e këshillueshme për shëndetin e syve, lëkurës dhe kockave, por edhe funksionin normal të sistemit të frymëmarrjes. Ndërkohë, doza e rekomanduar ditore e kaliumit është 470 mg. Ai e ul tensionin e gjakut dhe mban sistemin imunitar të fortë. Me të gjitha këto vlera shëndetësore që ka kumbulla, lëngu i saj dhe kompostoja e kumbullës, bëni mirë që ta përdorni atë sa më shumë që të jetë e mundur. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj, në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.